Autoriteti i kontrollit ushqimor nis aksionet në tregjet e qytetit të Vlorës për cilësinë e bulmetit, por edhe për mbajtjen e të tënë së shtesë. Inspektorët e AKU-s kanë marrë mostra në të gjitha pikat e tregtimit të bulmetit në tregjet e qytetit për të shmangur tregtimin në to të produkteve të dëmshme për shëndetin e konsumatorit. Renato Banushi, kreu i AKU-s, bën me dije se në sitën e këtij institucioni do të kalojnë të gjitha pikat e tregtimit në të gjithë qarkun e Vlorës. E më pas aksionin do të vijojë edhe në Saran, Delvin e Fshatra. Jemi duke inspektuar në tregun e madh të Vlorës të gjithë mostrat e djathit në gjithë dyqanet e tregtimit të bulmetit. Aktualisht jemi duke marrë mostra dhe duke i testuar për mbajtjen e nisë shtesë në bulmetra. Deri tani kemi kapur vetëm një mostër që ishte e dyshimt dhe është marrë për të bërë analizat më të vëllësishme në laboratoret pranë autoritetit kombëtar të ushqimit. Ndërkohë Banushi theksoi se edhe konsumatori duhet të jetë selektiv në përzgjedhjen e produkteve dhe subjekteve ku blen.